Të nderuar të pranishëm, mirë prima dhe mirë se keni ardhur në këtë eveniment të veçantë që është organizuar sonte. Unë në emrin tim personal, shuzoj rastin të përshëndes gjithë qytetarët e mirë të cilët jetojnë dhe veprojnë këtu në Kosovë. Edhe njerë mirë prima dhe mirë se keni ardhur në këtë koncert të sonte, i cilë është organizuar nga Shoqëria Kulturo-Artistike Preshevë këtu në Kosovë. Ky koncert u bë i mundshëm të realizohet nga mësuesi, gjithsesi profesori i kulturës muzikore, zotri Mevlan Halimi, i cili ka dhënë një kontribut të pakrahasueshëm në kulturën muzikore, si lëndë muzikore, në dy shkollat shqipe, në shkollën më të madhe në ish Jugoslavi, pra në Preshev, në shkollën fillore Ibrahim Kenmendi, dikur 15 nëntori, dhe në shkollën fillore Iliria këtu në Prishtin, ku edhe para pak muajsh u pensionua. Dëshirojmë shëndet dhe suksese. Si që dini, Preshevë ndërshekuj dhe në vite ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm në përgjivimin e këngës dhe vlerave muzikore, por edhe në ruajtjen dhe zhvillimin e artit muzikor në përgjithësi, si pjesë e pandashme e kulturës dhe traditës shqiptare. Edhe në kohët më të erta të historisë muzikës dhe kulturës shqiptare në Kosovë, e privojnë nga çdo liri dhe shprehje e lirisë. Regjimi diktatorial serb, Preshevë pra me Venturi dhe zemërgjërsi hapi dyert dhe bëri të mundur realizimin e festivalit të këngës Kosovarja këndon. E gjithashtu bëri të mundur me vite mbajtjen e festivalit të teatrove, nga ku lindi edhe festivali Vitet e Komedisë Shqiptare, i cili u bë tradicional në Preshevë. Duke i ditur këto vlera dhe duke qenë mirënjohës për kontributin e dhënë nga të gjithë, të cilët e ndihmuan pra këtë mbrëmje, unë shfrytëzoj rastin të falenderoj edhe njëherë ekskluzivisht iniciatorin e këtij eventi, i cili me vetë kontribut organizoi këtë mbrëmje madhështore dhe mjaft të ngrohtë. Meriton një duar trokitje. Fjala është për zotin e Mevlan. Kaq, në vazhdim, do të bëj edhe hapjen e këtij koncerti të parë të Shoqërisë Kulturore Artistike Preshevë këtu në Kosovë. Fillimisht, duke u prezantuar orkestra në nëndhëheqjen e Skënder Halimit, Fizharmonik. Kemi po ashtu Fizharmonik Hazil Limanin. Endrit Zajmi është në violin. Pitim Nuhiu klarinet. Recepu, gitarë. Vazhdojmë me Selavdi Sulejmanin në death dhe Bejadin Myftari Daullet. Tani, si që do në rendi, ftojmë që të dëgjojmë një duet, pra një këngë shumë të bukur, kënduar nga profesori Mevlan Halimi, si dhe Flamur Njazis. Kur të më të një, si
u školi kući tako, se noćinom prije. Ti si na tom, ti si sigurno jedin, u školi kući tako, se noćinom prije. Šali pod školi, djeci dite na, ti si zašte mali, odmane vreha. Ti si na tom, ti si sigurno jedin, u školi te dobar, vse te dobro prije. Ti si na tom, ti si sigurno jedin, u školi preše varar, vse preše poprije. Shok, këtu që në Prishtinë që bashkëpunojnë se edhe janë nga Rahovec. Rahovica është një fshat i mashtë Rahovec. Më kam që më të bukur të shprehje se bashkëpunimi me profesorët ka qenë në Kullushën. Profesor Beljana shumë modest, dhe gjithmonë sa që jemi takuar me te, dhe më ka treguar për këtë projekt që sot, unë uroj që ky projekt që tjetë tradicional, çdo vjet, sepse është shumë e mirë atë. Kam bashkëpunuar në festivalet tonë që ka qenë juri, shpesh profesionale, edhe rroj që bashkëpunimet që i jonë të jetë edhe sa më shumë. Edhe përse është dalë kolegu pension, ta në vazhdojnë në të primtarija ati artistik të ndoshtaj më fuqishme, pra që të vazhdojnë një për që tjetë këtë vitë. Ashtu me në vitë. Profesor, vazhdojmë koncertin me skemën
që kemi në vazhdim këngën e cila do të këndohet nga këngëtari Zahir Bislimi, titulluar Taksirati që më ka zënë.
munguese. Ftojmë zonjën në skenë për të marrë një buqet mish. Faleminderit. Duan të përpikë. Pjesët e baletit titulluar Ti uj për paqen. Ndërkaq, ne vazhdojmë me këngën e radhës titulluar Tuman Kuqe, interpretuar nga profesor Nasser Dula. Nëse dëgjon, ju ftoj në skenë. Faleminderit. Personalitetin nga fusha politike, nga komunat Preshevë, Bujanot, që kanë ndarë kohën të jenë prezent sonte në këtë promovim të kësaj shoqërie kulturore.
Natyrisht përshëndes dhe gjithë personalitetet e tjera në emrin të organizatorit. Faleminderit. Ndërsa, këngën tjetër e cila do të interpretohet nga Viola Rustemi, e kemi përzgjedhur të jetë kënga Kur vjen vyeni. Ftojmë Violën në skenë për të interpretuar këtë këngë. Skena Viola.
Faleminderit Flamur. Është koha të kënaqemi me një valle, përgatitur nga mjeshtri i madh Dilaver Kryeziu, ansambli Hajvalia, tojmë në skenë. Thank you.
i laver kryes ju. Faleminderit Baltar për këto qaste të këndshme që na e dhuruat këto momente. Ndërkaq, programin e vazhdojmë tutje me një këngë të përzjedhur nga organizatorët, interpretuar pra nga këngëtari Naim Aliu, titulluar Ortjal i Gemit. Oh,
kaq. Për një fjalë rasti ftojmë profesor Veli Jaha nga shkolla fillore Iliria këtu në Prishtinë. Përshëndetje. Është emocion i veçantë. Jo. Është vështirë të flasësh sot para kësaj pjese të njerëzve të kombit. Unë kom dashur të çrëtoj rastin. I falenderoj të madh veçantë për Luginën, për Preshevën, për gjithë njerëzit të cilët erdhën në një dhuratë aty vendi për këtë punë. Për të njerëzit. Sot na bën trenor tani. Ju dëshiroj shëndet mos pori të nderuar kolegut tim me vlanë, rrugtim të pa fundë. Besoni se këtu është, për të thënë pas fillimi, kështu na ka dhuruar në shkollë gjithmonë ky njeri. Andaj jemi kënaqë me te, do të kënaqë vazhdim. Po duke se është fillimi i këti, kolegu të nderuar që murë dhe shumë, vlerësuar që aku sa të dhe qëfar vlerës pas ka posë. Andaj, ju thëmë, bravo qoftë, të lumë, krenohuri, të gjithë në tëtë. Shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë koncert të parë të Shoqërisë Kulturore Artistike Preshevë dhe duke i dëshiruar sukses orkestrës dhe pjesëtarëve të Shoqërisë Kulturore Artistike Preshevë në punë dhe prezantime të mëtejshme dinjitoze të Preshevës, ftoj orkestrën që mbylljen e këtij koncerti ta bëj me një valle orkestrale. Ju lutem të keni pak durim dhe të ta përmbyllni këtë koncert.